Një dit pasi Komisioni Venecias për mes opinionit të ti zyrtar nuk e pranoj projekt ligjin e qeveris për hipotekimin e tokave bujqësore, duke kërkuar që nenet të rishkruen, Partia Demokratike paralemëron pezullimin e çdo ligji antikushtetues që i mohon të drejtën pronarëve. Çdo ligj për pronën i kësaj qeverie është kundër pronarëve në të shkelje të drejtave të njeriut. Ne kemi denoncuar këto ligje duke filluar nga i vitit 2015, ligji investimeve strategjike i kadastrës, korporata investimeve e kështu me radhë. Por në këtë përfundim ka dalë dhe Komisioni i Venecias, i cili ndan të njëjtin opinion si opozita, presidenti dhe shoqatat e pronarëve, se qeveria shqiptare me të padrejtë u heq mundësinë e kompensimit fizik pronarëve, duke i përdorur këto toka për interesat grabiqare të disa oligarkëve, pa u dhënë pronarëve të vërtet mundësinë e gëzimit të pronës. Me një mea culpa ndaj asaj që bën në 8 vite në qeverisje për ish-pronarët, Jorida Tabaku premton se opozita ka një plan të ri për zgjidhjen e problemit të pronave. Me vedien se gjatë qeverisjes sonë, ne nuk i dhamë zgjidhje çështjes së pronës, Partia Demokratike e ka njohur Komisionin e Venecias me një plan të ri të opozitës për zgjidhjen e problemit të pronave. Partia Demokratike në qeveri do të pezulloj të gjitha ligjet antikushtetuese që mohojnë të drejtën e pronës, si ligji investime strategjike, ligji për kompensim në pronës 2015, kadastra, po njëkohësisht dhe një grup i gjerë paketa ligjore që qeveria ka ndërmarrë muajt e fundit. Në projektin e saj për nxjerrjen e vendit nga kriza, Partia Demokratike është duke hartuar një paketë të plot ligjore që respekton pronarët dhe trajton me drejtësi çështjen e pronave, kthimin dhe kompensimin fizik të tyre.